që është blloku i ndryshimeve në ligjin për planifikimin dhe zhvillimin e territorit, ku janë rregullimi, inventarizimi dhe regjistrimi i hapësirave publike. Këtu dua të ndalem një moment, sepse është shumë e rëndësishme për të gjithë ata që po ndjekin gjithë procesin e çlirimit të hapësirave publike, por është shumë e rëndësishme edhe për ata që operojnë dhe kryejnë aktivitet komercial në hapësira publike, por shumë e rëndësishme edhe për ata që zhvillojnë pronën private në një komunitet. Deri më sot nuk ka qenë rregulli i regjistrimit të hapësirës publike. Sot me këtë masë të re hyn në fuqi si një detyrim ligjor pikërisht regjistrimi i hapësirës publike. Që do të thotë, kur kemi një zhvillim të caktuar mbi një pronë private, për një godinë, e cila pastaj ju jepet një numri të caktuar familjesh apo edhe biznesesh që atë blejnë aty hapësira, çdo metër katror rreth e rrotull asaj godine nuk është më pronë private, është pronë publike. Dhe nuk mund të ketë aty garde dhe zhvillime të tjera dhe leje të tjera për privatin, pasi vetë koncepti i përqindjes së shfrytëzimit të pronës do të thotë që nga kjo pronë ti mund të shfrytëzosh kaq dhe pjesa tjetër i takon të gjithëve. Pra siç janë të gjithë bashkëpronar të mjediseve të përbashkëta, shkallët, taraca, janë bashkëpronar dhe të mjedisit jashtë. Pra, po në këtë të fundit janë bashkëpronar si komunitet. Është hapësirë publike. Kjo bën që të jenë shumë të qartë të gjithë ata që sot janë zaptus, në pozicionin e zaptusit të hapësirës publike, po të jenë të qartë edhe ata gjykatës, të cilët në rastin më të mirë nga ignoranca dhe në rastin më të keq nga paraja, mbyllin syt dhe japin masa sigurimi pa dije, apo madje japin edhe të drejtë zaptusve. Nuk mundet dot askush të pretendoj që ka pronën e vet, pasi më parë i ka marrë asaj prone të gjitha të ardhurat si pasojë e një zhvillimi. Ashtu si kundër, në asnjë hapësirë midis pallateve, në asnjë hapësirë pranë pallateve, në asnjë hapësirë që nuk është e ndërtuar, asnjë pronar privat nuk ka të drejtë të bëjë asgjë pa leje. Nuk mund të vërë traun për të bërë një parkim, për t'i marrë lek njerëzve, nëse nuk ka leje për të bërë parkim, dhe nuk mund të bëjë asnjë lloj aktiviteti tjetër. Dhe ajo pronë nuk tjetërsohet. Nuk tjetërsohet në aspektin që nuk shtetëzohet. Flas këtu për raste kur brenda hapësirave të pallateve janë kthyer prona, brenda hapësirave të oborreve të shkollave janë kthyer prona, brenda janë kthyer prona. Ato prona që figurojnë në hipotekë nuk tjetërsohen, por ama për sa kohë aty nuk ka një leje ndërtimi, i takon bashkisë, i takon shtetit, që në ato prona, në ato hapësira të garantoj pastërti, të garantoj siguri. Dhe natyrisht të mbjell pemë të bëjë lulishte, të bëjë çfarëdo qoftë në këto prona komunitare, por pa qëllim fitimi. Në momentin kur ka një mundësi për të ndërtuar për qëllim fitimi, atë ndërtim i takon ta bëjë privati. Duhet të jetë shumë e qartë kjo për të gjithë, sepse është e paimagjinueshme që ndërkohë që për pak vite bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian, të kemi akoma diskutime mbi disa principe themelore të funksionimit të një vendi demokratik evropian. Karakteri social i pronës është i mishëruar në të gjitha kushtetutat evropiane dhe është normë e bashkëjetesës evropiane. Nuk mund dot të vësh në emër të pronës një gardh rreth e rrotull të dritares të katit të parë dhe të rrisësh bagëti. Më tutje është.